Një avë për para për të kampionatit, kategoria e parë është përfshirë nga dhuna. Skenat të tërpshme ka ndodhur gjatë ndeshës luftëtari po gadeci. Vëndasit nuk e kam pritur mirë barazime një më një, që ka ishuan për fundimisht zdo shansë për të kaluar në superiore. Civil dhe tifos të irituar janë futu në fush, duke e këthyre atë në arim boksi. Përleshe masive ka pasur dhe mes futbolizve, ndërsa ndërhyre forcave speciale ka shëshuar gjithka. Për 5 minuta, fusha ka qenë pushtuar mësohet se janë dhënuar lojtarë të luftëtarit Oriant Beqiri, Ardit Çunaj dhe portieri i dytë Mihal Thano. Ndërkohë afro 3 tifozë të luftëtarë që i kishin shoqëruar skuadrën janë nxjerrë me shpejtësi nga stadiumi nga forcat speciale, menjëherë sapo ka përfunduar. Pas këtij barazimi në Pogradec, skuadra luftëtarit ruan vendin e parë dhe bëhet gati për festë javën e ardhshme. Edhe më të nësënuar ka qenë situata në Peshkopi, kërë të Kastriotët, stafet dhe presidenti, në dhënuar nga lëtarë dhe tifos të Parabit. Në një lidhje telefonike për njës 24, trajnjeri ka sëriot të Lëviz Plori. Ka konfirmuar se disa lojtarë si Raboshta, Koreshi, Malo e tjerë, janë dhënuar në dhomat e zhveshjes dhe ndodhe në gjëndet të rëndë.